Një ukrainase që flet dhe ofron kurse në gjuhën shqipe. Kjo është Lena Sallashna. Nuk ishte lufta në Ukrainë e cila e detyroi atë të largohej nga vendi i saj, por dëshira për të eksploruar një vend të bukur dhe me tradita si Shqipëria. Në fakt nuk jetoj në Shqipëri për shkak të luftës. Unë jetoj këtu sepse Shqipëria është shtëpia ime tani, edhe në fakt ndihem më shumë në shtëpi në Shqipëri sesa në Ukrainë. Unë kam 6 vite që jetoj në Shqipëri, 6 vite me shkëputje, se herë e parë kur erdha në Shqipëri ishte në 2018 për punë, punova në një agjenci turistike. Lena zgjodhi qytetin e Vlorës për të vazhduar rrugtimin e saj, fillimisht duke mësuar shqipen, më pas duke punuar në sektorin e turizmit, ndërsa sot, pas 6 vitesh, ajo ofron kurse të gjuhës shqipe për të gjithë miqtë e saj që vizitojnë qytetin turistik. Para se të vija, në Shqipëri nuk dija as në fjalë në Shqip, as gjë. Leksione individuale, për të huaj. Fillova të japë mësime Shqipes një vit më parë. Me gjdo student që kam, unë bëhem me confident. Duke udhëtuar, ajo ka ndarë pjesës e të rrugtimit të saj në një blog të quajtur Lena in Albania, ndërkohë që duke punuar si blogger, ajo është integruar mjaft mirë me njerëzit vendas. E krijova blogun 2 vite më parë, edhe në fillim postova vetëm video funny për shqiptarët, për Shqipërinë, për traditat. Tani postoj më shumë video për udhëtimet. Së fundmi 24 vjeçaria ukrainase shprehet se do të donte të investonte dhe të jetonte në Vlorë, duke parë qytetin bregdetar si një qytet me shumë mundësi për të ardhmen. Në përgjithësi nuk është lehtë të jetosh vetëm në një vend të huaj, edhe unë këtu vetëm jam. Kjo është një sfidë që të bën edhe më të fortë. Viti i parë kur erdha në Shqipëri, unë doja të jetoja në Vlorë, doja të bleja një shtëpi këtu në Vlorë. Unë mendoj që Vlora ka shumë potencial, sepse është një vend i mrekullueshëm. Në vitin 2023, të paktën 35% e turistëve që kanë vizituar Vlorën ishin ukrainas, dhe kjo përqindje mbetet në rritje edhe përgjatë këtij viti, ndërkohë që një pjesë e mirë e tyre, ashtu si italianët, janë kthyer në rezident.